Me premuse ka parë një durku që qenë. Po sti më. Deri këtu. Po gjithmonë këtu. Kështu. Po gjithmonë kështu. E kla. Edhe është gjithmonë kështu. Se dimë, po pys. Është edhe u nervozua tjerë kur ja hoqë një rga. Pse ma o, që ti? Mund të isha lakurit. Bravo, Franci. Një pik. Edhe to. Mund të kishte lojlo i skena, është dhe. O, vtisha, o, ti budale. O, vjetë. Tu vjetë me. Tu vjetë me. Vtisha. Tu vjetë to. Pra ne ke thonë ta shishë. Pra ne i prapë të kapja shionit. Azjës është rasishë. Kusime kapje, i fshet, i shtë ta kapje.